Gjykata e Elbasanit vendosi që të lirojnë nga qeria 8 personat që arrestuan pak ditë më parë për falsifikimin e rezultateve zgjedhore të vitit 2021. Vendimi i tokave të zeza doli hapur kundër kërkesës së prokurorisë e cila kishte kërkuar masën arrest me burg, ndërsa gazetarja Edisona Skënderi do të na japë edhe detajet e këtij gjyqi. Edisona, të përshëndes, a ka përfunduar gjyqi, vazhdon ende dhe çfarë është vendosur për 8 personat e akuzuar? Ju përshëndes, si që thate edhe ju, pavarësisht se prokurori Petre Faslani i prokurorisë Elbasanit kërkoi masën arrest me burg për 8 akuzuarit për heqje të votave të kandidatëve në zgjedhjet e 25 prillit të vitit që lan pas, gjykatës ja Pajtime Fetahu ka vendosur masën detyrim paraqitje për të 8 akuzuarit për akuzën e sipër përmendur. Duket se gjykatës ja, duke marrë parasysh provat e paraqitura nga organi akuzës, ka marrë dhe ka dalë në përfundim të kësaj mase për Erald Karriqin, Ylli Kukën, Olton Bajramin, Eduard Ziton, Durim Allën, Erion Dashin, Mili Vaskun dhe Olgert Allën. Të 8 persona të akuzuar se kanë shkruar një numër më të vogël të votave të kandidatëve në bashkinë e Prenjasit për zgjedhjet e 25 prillit. Ata kanë pasur detyrën si numërues dhe komisioner të dytë në KZZ, ku është bërë numërimi i votave me një herë pas dërgimit të kutive të votimit në qendrën ku do të bëhej edhe numërimi i tyre, dhe gjatë procesit të numërimit të votave këta persona i kanë hequr vota kandidatëve të njërës parti dhe ja kanë shtuar kandidatëve të tjerë. Verifikimi është kryer më pas nga Komisioni i Zgjedhjeve, duke ndjekur të gjitha procedurat për verifikimin e çdo vote, kanë dalë në përfundimin e hetimeve se këta 8 persona kanë falsifikuar dokumentat duke i hequr në mënyrë të padrejtë votat kandidatëve të cilët i kanë fituar nga qytetarët. Ndërkohë, Edisona, cili ka qenë argumenti i gjykatës i cili vendosi të liroj ditën e sot me të akuzuarit, apo cili ka qenë edhe mbrojtja atyre? Në fakt, sa i takon mbrojtjes, duhet të cilojmë se vion bojkoti avokatëve dhe në gjykatën e Elbasanit gjatë seancës nuk ka pasur prani të avokatëve për 8 akuzuarit, ndërkohë që sa i takon argumentit se përse gjyqtarja Pajtime Fetahu ka marrë këtë vendim, nuk kemi një informacion të paktën zyrtarisht se cili ishte shkaku që ajo ka marrë këtë masë për 8 akuzuarit për heqje të votave të kandidatëve të 25 prillit të vitit që lan pas. Ndërkohë që do doja të shtoja edhe një detaj që mbase mund të duket disi çuditshëm që të 8 akuzuarit për heqjen e votave janë shoqëruar nga kryetari i bashkisë së Prenjasit, zoti Nuri Belba, i cili e ka ndjekur procesin në një nga kafenet pranë gjykatës së Elbasanit. Ai ka qenë me të 8 akuzuarit që në momentin që ata kanë ardhur pranë gjykatës së Elbasanit dhe është larguar me një herë pas përfundimit të procesit. Mbase mund të duket disi e dyshim që vetë kryetari i bashkisë së Prenjasit ishte i pranishëm në këtë seancë, edhe pse jashtë ambienteve të gjykatës, por që ta themi që 8 të arrestuarit kanë pasur edhe mbështetje ndoshta morale të kryetarit të bashkisë. Pra, a do të thotë kjo, meqense ka qenë edhe kryetari socialist, kryetari i bashkisë Edisona, do të thotë se ka një mbështetje politike apo një presion të politikës në lidhje me këtë proces gjyqësor? Nuk mund ta konfirmojmë diçka të tillë, por padyshim që prania e tij të paktën e kryetarit të bashkisë së Prenjasit për këta persona në ditën që zhvillohej edhe gjyqi i tyre mund ta quhet ndoshta dhe e tillë si një mbështetje të paktën morale. Ndërkohë, Edisona, a mund të bësh edhe së fundmi një përmbledhje se çfarë ka deklaruar prokuroria në gjithë shpjegimin e saj për akuzat ndaj 8 personave dhe kërkesën për mbajtjen e tyre në burg? Në fakt, prokuroria bazuar në dokumentat dhe verifikimet që janë dërguar nga
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kërkuar masën arrest me burg pasi sipas kodit penal këtë shkelje të bëra nga këta 8 persona citohen si shkelje të cilat dënohen deri diku me masën e burgut, por pavarësisht provave të paraqitura nga prokurori Petre Faslani i prokurorisë Elbasanit, duket se provat nuk kanë qenë të mjaftueshme, nuk kemi detaje në lidhje me dosjen e Aslanit, por nga ajo që është bërë publike tashmë, referuar edhe komunikatës zyrtare të bërë publike më herët qoftë nga Komisioni i Zgjedhjeve, qoftë nga deklaratat zyrtare të policisë Elbasanit, bikta persona rëndojnë akuza zyrtare dhe të konfirmuara nga vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për heqje të numrit të votave të X kandidati në zgjedhjet e 25 prillit dhe këto vota i janë shtuar në mënyrë të padrejt një kandidati tjetër i cili ka përfituar këto vota jo në mënyrë të drejt. Nuk kemi detaje si që citova dhe pak më sipër në lidhje me dosjen apo provat të tjera të paraqitura nga organi akuzës Elbasanit, por duket se çfarëdo prove që mund të ketë paraqitur prokurori Petre Faslani nuk kanë qenë të mjaftueshme për gjykatëse në pajtime fetahu që të merte apo të aprovonte masën e kërkuar nga prokuroria të arrest me burg për 8 akuzuarit, por që sipas gjykatëse së pajtime fetahu është e mjaftueshme masa e detyrimit të paraqitjes. Në rregull, Edisonat, falenderoj për gjitha detajet e përcjellura. Shikues të nderuar, ishim drejt për drejt nga Elbasani, atje ku gjykata e këtij qyteti pra vendosi që të lirojë nga qeveria 8 personat e arrestuar pak ditë më parë me akuzën për falsifikimin e rezultateve zgjedhore të vitit 2021. E përfundojmë këtu, ju lënë në shoqërinë e programacionit Ora News.